Shumë i keq, i poshtër, më më i llahtarshëm në botë po doni juve, ë ai sa i përket qëndrimit ndaj lirisë fetare ka qenë shumë korrekt me të gjitha liritë e besimit, me të gjithë me, me të gjitha aspektet edhe me të gjitha besimet, edhe unë për këtë gjë e çmoj pavarësisht se ai mund ta bëjë për interesa politike, nuk i hyj fare, unë nuk gjykoj zemrat e njerëzve. Po s'besoj ta bëjë për interesa politike. Pra, kjo është një gjë, kjo është një gjë, kjo është një gjë sepse unë kam patur frikë që ai njeri kam menduar unë dikur, po do bëj 90 zeza që ta shkatërroj fare fenë dhe lirinë e besimit në Shqipëri, ai nuk e ka bërë këtë gjë. Kjo ka qenë frika ime pra. E para dhe e dyta. E dini ju që një nga është i vet, po. Edhe edhe e dyta, ka patur frikë që ai do shtyjë përpara me shumë forcë agjendën LGBT. Unë kam qenë një njeri i angazhuar jo kundër, se nuk do të them kështu, por kam përkthyer libra për ta studiuar, ta njohur dhe jam një konservator dhe jam munduar të të flas që kjo këto janë gjëra shumë të këqija për Shqipërinë, kudo që të jetë në botë, jo jo jo, jo, jo vetëm për ne. Dhe kam pas frikë Rama do të shtyjë përpara, por Rama për fat nder Zotit që nuk e ka bërë këtë gjë, por ose Rama në një farë mënyrë është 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 sjellë si konservator në një farë mënyrë. Kjo po. kjo e lirisë fetare Rama Pra në pra në në, në këtë aspekt unë e, e kam vlerësim për mënyrën se Rama është Rama i vetmi nga 33 kryeministrat që është katolik i pagëzuar. Po, dakord, po, po në ato vite kur unë e kam lexuar refleksionet, ai nuk unë nuk e dija që nuk e shfaq. Shiko, edhe unë kam patur këtë po, mendim. Sepse traditën ai e kishte edhe ortodokse, edhe musliman. Jo, po edhe mënyra mënyra si jetonte me sjellje. Shiko, kisha edhe në kokën ato, po themi ë zhurmat e kohës. Bëhet fjalë vitet 90, po unë isha student, ose sa u bëra ministër kulture, isha i ndikuar nga fakti që po na vjen dikush që do na do na prish Shqipërinë, vëlla, shkurt muhabeti. Pra nuk është i djathtë, jo vetëm që jo vetëm që është i majtë, por është ultraliberal, është kështu kështu kështu, se fakt edhe ishte. Edhe mënyra si er, mënyra si erdhi, gjëra si veshja, sjellja, ku di unë, ka patur ka patur ka, unë kam patur kështu çorapet e kuqe po, edhe po unë mendoja këtë gjë që populli do e dojë shumë, sepse ky është një popull që vjen nga komunizmi, mendoja unë trushpëlarë që në fakt populli është popull i mirë, dhe kam ndryshuar dhe unë, si me thënë vetë mendimet e mia për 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 këto gjëra. Edhe sot them që Rama është një njeri me mendësi totalitare, po e qeveris në mënyrë dramatikisht të keqe Shqipërinë, shumë të keqe, tmerrësisht të keqe, por ë është shumë sistemik në mënyrën si bën politikë dhe kjo i i jep avantazh atij personalisht, por jo Shqipërisë, por Shqipëria ka një gjë të vogël nga Rama, në gjykimin tim, që ai të paktën të kolonën e lirisë fetare dhe çështjen e agjendës LGBT nuk është më parë liritë fetare po i mbron. Në këtë në këtë në këtë në këtë sens kam kam një lloj Si u përgjigjesh atyre që thonë që është faji i popullit? E prekëm pak më lart, po është faji i popullit dhe kjo më kujton atë teorinë e Bertolt Brechtit, i cili thotë të ndërrojmë popullin. Domethënë, në Partinë Demokratike sot ka disa eksponentë, besoj i ke dëgjuar, që thonë që fajtor që Rama është tani në pushtet, është masa e madhe e popullit që e voton atë për interes. E ke dëgjuar? Kjo është gjëja më e pamoralshme, se e papranueshme është fjalë e vogël. Të fajësosh popullin, të thuash që populli është i keq prandaj po fiton Rama, është e pamoralshme. E para populli është në punë të vet, është në hallet e veta, mezi jeton, mezi punon, mban familjet, mban shtëpinë, shko atje, shko këtu, emigron, vjen, ikën ku di unë, edhe ditën e zgjedhjeve shkon e voton, edhe ti nuk ke asnjë drejt. Është e pamoralshme të thuash që ky e ka fajin. E para, e dyta, po? Kjo dëshmon edhe pafuqinë totale tënde për të pranuar një përgjegjësi. Kjo është ky është mekanizëm defensiv freudian mbrojtës që e përdor ti për të mos pranuar përgjegjësitë tuaja. Njihet si mekanizëm defensiv fajësimi i tjetrit ose projektimi i fajit tek tjetri. Pra, popullin mund ta kritikojë një sociolog, mund ta kritikojë një hoxhë, mund ta kritikojë një prift, por kurrë një, një politikan. Kurrë një politikan. Edhe një gazetar mund ta kritikojë popullin. Ndoshta, thotë që populli nuk po merr vendimin e duhur, një politikan kurrë. Si ka votuar populli shqiptar? Ka votuar drejt në këto 11 zgjedhje? Po, për mua po. Në këto 11 zgjedhje ka votuar drejt? Gjithmonë. Gjithmonë? Po. Ah. Populli nuk po, po, unë hyj tek ata që nuk mendoj që populli ka gabuar. Popujt mund të gabojnë, por në këto vite populli nuk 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 besoj. Popujt kanë gabuar, po jo populli jonë në këtë rast. Thashë herë, popujt mund të bien moralisht, mund të rrënohen, mund të shkatërrohen, po, popujt kanë zgjedhur dhe Gomorrën. Populli është ai që zgjodhi Gomorrën. Nuk janë shqiptarët në këtë gjendje. Po, populli është ai që kryqëzoi Isain ose Krishtin. Populli është ai që përzuri Muhamedin, që ranë atë populli. Jezu Krishti po ti po të jetonte në Shqipëri do do kryqëzohej, bëj një pyetje jashtë komplet skenarit. Jo, më mundon mua kjo pyetje, edhe unë edhe unë kështu mendoj. Nuk nuk e besoj. Nuk e besoj. Nuk janë popull i keq shqiptar, janë popull i mirë. Kurrë nuk do ta kishin kryqëzuar. Shqiptarët nuk janë popull i keq. Shqiptarët janë shqiptarët janë popull i mirë dhe edhe i dhembshur. Kanë probleme se vijnë nga situata të vështira, po. Çfarë pritshmërie ke në këto 4 vite të të qeverisjes së zotit Rama? Me thënë të drejtën, kam vetëm një shpresë që reforma në drejtësi edhe SPAK-u do shërbejë si një lloj motori që qeverinë ta mbajë pak të trembur në frikë, po? edhe të mund ta atë vektorin e politikës vendit tonë të mund ta orientojë sado pak. Nuk kam shpresë tjetër. Ë sepse thashë Shqipëria është në situatë të depolitizuar. Qeveria dhe kryeministri Rama nuk mund të humbi zgjedhjet dhe Partia Demokratike nuk mund të fitojë zgjedhjet. Në këto kushte, secila prej palëve nuk jep llogari, sepse politika në në, në, në fund fare është llogaridhënie. A jep ti llogari për ato që bën apo jo? Ë, se ti edhe si studiues dhe unë këtë pyetje bëj shpesh, po je njeriu më kompetent. Për nga kohëzgjatja e renditjes së kryeministrave, ne kemi këtë Mehmet Shehu 27 vjet e 3 muaj, Edi Rama 12 vjet, në fakt 16 se e mori dhe mandatin e katërt, Enver Hoxha 9 vjet 9 muaj, Adil Çarçani 9 vjet 1 muaj, Sali Berisha 8 vjet. Një nga njerëzit kompetent që mund të japi përgjigje kësaj renditje, sepse kjo do të thënë shumë. Kryeministri Rama, dhe ta them unë tull fare këtë muhabet që mendoj unë domethënë. Kryeministri Rama ka përdorur fuqinë e madhe elektorale të Partisë Socialiste, ka arritur që me mënyrën e vet jashtëzakonisht sistematike të të punuarit, këtë fuqi ta bëjë të mundur që të japë fitore në zgjedhje më shumë se sa ç'i dha Nanos dhe Metës apo të tjerëve. Pra, fuqinë e PS-së, që është fuqi shumë e madhe elektorale në Shqipëri, ky i ka i ka shtuar edhe të punuarit e vet në mënyrë shumë sistematike. Shiko, kryeministri Rama është njeri që ka sjellë konsulentë huaj këtu që në vitin 2000, është njeri që punon me sondazhe edhe me edhe edhe me pollstera në mënyrë permanente të vazhdueshme, është njeri që orkestron dhe dirigjon. Por PD i thotë njeri këto? Disa i dinë, disa nuk i dinë atje, po PD-ja, PD-ja nuk merret me Sepse kur PD-ja është një parti që Jo, kur ti bën një betejë, ti do njohësh kundërshtarin. Shiko, unë këto gjëra Dhe kjo që thua ti, këto janë të sakta. Roland, unë këto gjëra kur kam patur mundësi kam biseduar me zotin Lulzim Basha disa herë, por kam vënë re që ai i vlerësonte si gjëra, po nuk është se punonte që t'i rregullonte. Ah, kaq më. Ë, ndoshta ishte edhe e pamundur, nuk di çfarë të them, po sepse Partia Demokratike është ka problem kulturor. Është ka problem kulturor, pikë muhabeti. Duhet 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 ndryshojë kulturalisht. Këto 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 janë detaje pastaj. Ë pra Rama pra përdor këtë lloj fuqie po si të ndryshojë se ka thënë At Zef Pllumi të ndryshohet, truni ndryshohet vetëm me arsimim o fitim tani. Shiko, është e mundshme, shiko. Ai ka folur për trunin e popullit, dakord jam unë po. Po pra, edhe edhe populli PD-s po themi. Ja, një parti, po shiko, po të ndryshojë 2-3 mijë veta në PD, pra kryesia, Këshilli Kombëtar, po, pra, Kuvendi Kombëtar, ata, mirëpo ata 2-3 mijë veta që janë lidhja e partisë, ata nuk janë Do të thënë nga gjithë ta vetëm Edi Ramën përmende. Për mu, thashë dhe herë, Rama ka arritur që me anë të asaj lloj mënyre të punuari shumë sistematike dhe shumë profesionale. Për mua është një gjë të vërtetë keqe sepse i jep pushtet njeriu që e qeveris keq Shqipërinë, por ai nga pikëpamja e mënyrës si bën politikën për të marrë pushtetin është po është politikani më, shiko, ë kam nuk nuk e di ku qëlloi në një bisedë, në një debat dhe thashë që ë Nano ishte njeri gjysmë kaotik, jo sistemik, jo i përkushtuar në dhe jo i përqendruar me bisturi në dorë në punë, edhe prandaj ra kollaj nga pushteti. Rama, Rama është komplet gjë tjetër. Është komplet gjë tjetër. Është komplet gjë tjetër. Shumë drejt, shumë saktë, shumë saktë. Kështu që Partia Demokratike duhet të bëjë këtë llogari. Partia Demokratike në Shqipëri, se ka dhe një gjë që prap duhet të kuptojë që është çështje kulturore. E majta, pse është Partia Socialiste një parti me një bazë shumë të madhe elektorale në Shqipëri, sepse e majta është përkatësi. Ideologjikisht. Pra unë i përkas të majtës, pra nëse do isha i majtë unë, pra është e imja, si tha e gruaja në mbret atëherë. Ore mos zini tha, s'duk të ujë, se ne pra jemi tonët. Kurse e djathta nuk është përkatësi, e djathta është zgjedhje. Kështu është që në ditën e parë kur është krijuar e djathta, që në kohën e Revolucionit Francez, pra, pra njerëzit zgjedhin të jenë djathtë, pra zgjedhin të mirën përballë të keqes dhe po qe e keqe e djathta, s'vi fare më vëlla, rri në shtëpi ose votoj edhe kundër. E majt, i majti nuk voton kundër partisë vet. Pra, kjo është edhe Rama ka kapitalizuar mbi këtë lloj baze solide, i ka shtuar kësaj baze solide dhe të punuarit e vet në mënyrë shumë sistematike. Këtu që meqë hape këtë temën e qëndruar gjatë, do të them diçka domethënë. Po. Ë, po të bësh një kërkim që edhe ju mund ta bëni, kushdo mund ta bëjë, ju po e po se jeni i sprovuar në kërkime të natyre, cilët janë liderët më jetëgjatë sot në botë, pra që janë kryetar qeverie ose kryetar opozite, janë Museveni i Eritreas, Paul Biya i Kamerunit, edhe lideri i Guinesë së Re dhe pastaj vjen Sali Berisha. Rama vjen i shtati i teti. Çfarë tregon kjo gjë? Sa e bukur, sepse unë kam bërë një studim për kohëzgjatjen e kryeministrave dhe një në Afrikë se s'e mbaj mend emrin tani po, që kishte Paul Biya i Kamerunit do të jetë, ka 40 vite. Ndoshta. E, do në në, në këtë po, edhe një herë, ti thua për këta që janë aktualisht janë gjallë sot janë nëpër në botë. Janë detyrë. Edhe një herë, m'i thuaj edhe një herë se shumë shumë interesant. Museveni, Paul Biya. Jo, një sekond. Museveni kujt? I uh, Eritreas. Eritrea, prap po, në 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 Afrikë, në Afrikë. Po. Paul Biya i Kamerunit dhe Kameruni po në Afrikë dhe lideri i i Guinesë jo i, se nuk e mbaj mend emrin, një emrin, pra edhe pastaj vjen Sali Berisha. Po mirë, këta janë akoma në pushtet, janë kryeministra? Po, Këta janë kryeministra, por ë Po pse e krahason me Saliun, se Saliu s'është kryeministër? Sepse Saliu është kryetar opozite. Pra nuk ka nuk ka lider tjetër në botë politik që të ketë 35 vite. A, do të thonë ata kanë 40, po të tjerët sa? Berisha ka 35. Në një farë mënyre si lider i opozitës. Do të Berisha është i katërti lider në botë, në botë. që është akoma aktiv. Po. Rama vjen i 7 i 8, se Rama tani u bën nga 98 deri tani u bën Rama 27 vite. Ë, në 98. Çfarë tregon kjo gjë? Po. Parimisht në shkenca politike thuhet që të rrish gjatë në pushtet në një vend shumë demokratik je politikan i mrekullueshëm. Të rrish gjatë në pushtet në një vend jo demokratik je politikan shumë i keq. Se e voton populli, si do bëj? Më dakord tash se populli ne ne jemi ne jemi sistem demokratik. Varet çfarë sistemi ndërton. Ne jemi ne jemi demokraci me probleme. Nuk jemi demokraci e mirëfilltë. Jemi ke, kemi problemet tona. Unë nuk them që jemi vend diktaturë, as vend totalitar, Qartë. por ka probleme me funksionimin e demokracisë dhe çfarë ndodh tani? Kjo kjo na çon në një pikë tjetër ne, që ne kemi dy parti, të cilat të tridhjetë janë alternuar me njëra tjetrën, që janë shumë të mëdha. Shqipëria është i vetmi vend në Europë dhe në botë po doni juve, që ka dy parti shumë të mëdha. Nuk ka në Europë asnjë vend me dy parti shumë të mëdha. Gjitha partitë në Europë janë ose të gjitha vendet kanë parti fragmentarizuar atë të copëzuar. Po them se Polonia, Hungaria, Çekia, Sllovakia, Rumania, Bullgaria, Maqedonia, Kosova, Mali i Zi, Kroacia, po as diskutohet fare. Vetëm partia e Vuçiqit është partia e madhe e madhe në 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 Europën Lindore. Por edhe ajo nuk ka 30 vite. Në Shqipëri kemi dy parti shumë të mëdha që nga 91-shi. Edhe këto janë alternuar, mirë, po çfarë ka ndodhur? Këto kanë dhe të dyja kanë të dyja lidera shumë kohë gjatë. Pra, Jo në se në Poloni, në Hungari, në Rumani, në Bullgari, ato Zhelevi, e Zheluzhev, Petr Zhelev, Zheluzhelev, pra Zhelevi, Petro Romani, Ion Iliescu, e Haveli, e Franjo Tugjman janë harruar me kohë ata. Janë harruar. Ëh? Pra ne kemi po ata dhe atje kanë kaluar nga 7-8 breza të tjerë. Këtu dy parti, dy lidera kanë krijuar të njëjtën bazë ekonomike, të njëjtën bazë mediatike, edhe është bërë gati një sistem i mbyllur, prandaj është shumë e vështirë që të ndërrohet. Fitim, kam një pyetje për marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si ka mundësi që Partia Demokratike arriti deri këtu sa të bënte një piruetë të çuditshme? Nga teoria sovraniste, që ne s'pyesim, voton populli shqiptar dhe në sharje për ambasadorin Yuri Kim, guvernatorja, Fakt zoti Berisha e ka përdorur për dy dhe të dyja zonja, edhe për Marisa Linon. Guvernatorja ka thënë për Marisa Linon dhe për Yuri Kim po. në 97-ën. Madje është djegur dhe flamuri amerikan te selia e PD-së, besoj duhet të kesh po, po, qenë aty. Dhe tani Amerika është shpëtimtari etj etj. Tani këto pirueta, sepse unë un kam bërë studime për këtë dhe unë un e njoh dhe, dhe atë tipologjinë jo vetëm të, të shqiptarëve në raport me Amerikën, po edhe edhe të shtetit amerikan. Tani, çfarë ka ndodhur aty? Ore, ka ndonjëri aty që i shkund ata, ore, si mund të shahet Amerika? E shiko, Mo Amerika dhe mund të shahet, po njeriu mban qëndrime konsistente. Të shahet? Edhe, edhe koherente. Po se ka gjëra, ka ka dhe gjëra për të sharë. Kritika, kritika. Shiko, Amerika nuk është diçka e zbritur prej qiellit. Por Po për ne për ne shqiptarët, amerikanët janë se ta, të, unë unë e kam të qartë dhe besoj që biem dakord bashkë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë vendi i cili ka garantuar dhe na garanton ende ne pavarësinë. Po sidomos në vitet 1918 1920 në konferencën e Parisit, ajo është ato 14 pikat e Wilsonit, pa ato 14 pika ne nuk, nuk do ekzistonim. Pra, ju e dini shumë mirë, George Clemenceau, Lloyd George dhe kryeministri italian e kishin rënë dakord që Greqia të merrte pjesën e vet, Serbia pjesën e vet, Italia pjesën e vet dhe këtu s'do po, kishte Shqipëri. Ose do kishte Shqipëri, ose do kishte Shqipëri. Toni Venizellos. Ose do kishte Shqipëri të vogël nga Durrësi në Tiranë, në Lushnjë, në Elbasan. Një Monako aty. Pra, pra është SHBA-ja vendi që ka bërë këtë gjë. Veç saj SHBA-ja është vendi që ka bërë pavarësinë e Kosovës. Apo jo. Është vendi që na futur NATO. Ne jemi se pra, desh na tha. Ashtu, kjo nuk diskutohet fare. Edhe ne duhet të jemi mirënjohës për jetë atij vendi, sepse na, na ekzistojmë për shkak të atyre. Po kur them që ata nuk kanë zbritur qiellit, ka gjëra që mund të kritikohen, ata mund mund, mund të kritikohen, do të thotë pra, ajo që ndodh në Gaza, po themi kot tash për shembull. Tani të jo? kritikohen, por, diskutohet. Por Partia jo- Demokratike e Shqipërisë, çfarë bën Partia Demokratike e Shqipërisë? Kjo është problem. Ashtu, Partia Demokratike e Shqipërisë ka këtë problem dramatik. Dramatik. Që i mban i mban qëndrimet në funksion të interesit personal të elitës së saj politike. Mirëpo, interesi i elitës, ai që është sot, nuk është nesër. Atëherë në varësi të interesit, ndryshon dhe qëndrimi dhe që partia është inkoherente dhe është inko, edhe është inkonsistente. Inkoherenca dhe inkonsistenca me përkufizim janë dëshmi e problemeve morale që ka një organizim i caktuar politik ose edhe një edhe një individ. Pra, kështu që Partia Demokratike bëhet sovraniste, bëhet antisovraniste. Partia Demokratike bëhet liberale, Ky është problemi kryesor. Partia Demokratike prandaj thonë nuk është e djathtë. Partia Demokratike kur i duhet është liberale, kur i duhet është konservatore, kur i duhet është social është socialdemokrate. S'e bëre një parti ti vetë të djathtë mo burri vetë. Nuk kam kapacitet, nuk jam i zoti për të bërë një parti. Nuk drejtoj dot një parti. Sa modest je. Po jo nuk e bëj dot vërtet, s'ka lidhje. Gjithmonë njerëz njerëzit e mirë janë modest. Njerëzit modest janë të mirë. Është sigurt që nuk e bëj dot. Nuk jam nuk drejtoj dot një parti politike. Po mirë, mirë mund të mund drejtosh vetë. Mund të bëj kaq gjë si një pedagog i zakonshëm shkenca politike. Dhe një pyetje brenda marrëdhënieve SHBA-s, ore, si ka mundësi ka dy vjet Amerika nuk ka ambasador këtu. Dhe ajo deklarata e fundit e përfaqësuesve të Rikerit, po. Filip Riker, që ne kemi nuk kemi të njëjtën interes për Ballkanin dhe për Evropën Lindore, a ka a a je dakord me këtë që Amerika ka ulur interesin për Shqipërinë? Nuk them për Shqipërinë konkretisht, po sigurisht që Jo, ne flasim për veten tonë. Po pra, po, po duke rënë uh, impenjimi amerikan për gjithë Europën edhe, edhe, edhe për ne ka rënë, kjo nuk mund diskutohet fare. Kjo mund që sot ne nuk jemi më ata që ishim deri dje për SHBA-n. Edhe nuk është se e kanë me ne. Është qëndrimi i SHBA-s. S'e kanë me ne, je i sigurt? Po, pa dyshim jam i sigurt, jam shumë i sigurt. Pra, qeveria e re amerikane e ardhur në detyrë 20 janar të këtij viti, ka një politikë ndërkombëtare komplet tjetër. Është një politikë, domethënë, antiglobaliste, le ta themi në një farë mënyre, kundër organizimeve dhe organizatave ndërkombëtare siç kanë qenë deri dje, kërkon që Europa të jetë më e fortë vetë, të marrë më shumë masa vetë. Ë, si me thënë, ka një Kjo na bën mirë neve apo keq? Jo, nuk na bën mirë, ne kemi ne, të paktën si shqiptarë, e kemi jetike praninë e madhe të SHBA-s në Europë. Një SHBA shumë e fuqishme në Europë, jo, është një garanci më shumë për ne. E them na bën mirë se s'na bën mirë. BE-ja po na tërheq çik si shumë, ë? BE-ja mund na tërheqë si shumë, po të kemi parasysh diçka. Që i Fishtën? Po, shu, po edhe atë. Të kemi parasysh një gjë që në qoftë se SHBA-ja nuk do jetë në Europë, është sigurt që Gjermania do armatoset. Edhe po armatos Gjermania, do kemi probleme, sepse Rusia mirë apo keq do përplaset me Gjermaninë. E sigurt që nëse armatoset Gjermania, se lajmi dje ishte për fortifikimet e Ju jeni një njeri që e njihni mirë historinë. Që pas vitit 1870, kur u bashkua Gjermania nën mbretërimin e Prusisë dhe të Hohenzollernëve, në Europë u shfaq një problem që nuk nuk kishte ekzistuar ndonjëherë, problemi gjerman. Sepse balanca e fuqisë që ruhej dikur nga Anglia, Franca, Prusia, Austro-Hungaria dhe Rusia u prish, sepse Gjermania dominoi kontinentin. Edhe bota e asaj kohe u nda në dy blloqe, aleanca trepalëshe, pra Francë, Angli, Itali, edhe Austro-Hungaria me me Gjermaninë, edhe Rusia në në, në bllokun e Anglisë dhe Francës. Edhe zhbalancimi europian prodhoi luftën e parë botërore. Mbaroi, u zhbalancu përsëri me ardhjen e Hitlerit, pra me armatimin. Lufta e parë pra, botërore. Pra, pra një zhbalancim me Gjermani të armatosur është e rrezikshme për ne sepse çfarë ndodh? Rusia, nëse SHBA-ja largohet nga Europa, Rusia do hyjë edhe më shumë në Ballkan. Rusia ka qenë në Ballkan shumë e fuqishme, ne e dimë, në vitet e e, e kohës së Kongresit të Berlinit, Traktatit të Shën Stefanit, ajo i ka bërë gjëma aty në Ballkan. Rusia ka bërë ndaj ne shqiptarëve. Po si e thonë, nuk serbëve u ka bërë mirë. Si e thonë që Lenini na shpëtoi ne, bëri publik traktatin? Atë budalliqe tash. Po jo, jo, duhet shpjeguar kjo se Ja ta them unë, shiko. Ka ngelur ajo histori. E hapi këtë muhabet domethënë. Lenini denoncoi atë që u quajt Traktati i Fshehtë i Londrës në vitin 1915. Por e para një nuk i denoncoi Lenini, po ishte gazeta ajo një herë që doli e po këta e identifikojnë me Leninin si zëri i popullit me Enver Hoxhën. Duhet me mbrojt atë gjë. Lenini në brenda pikëpamjes së vet komuniste bolshevike, duke qenë se ishte fliste kundër imperializmit botëror apo jo, kundër pushtimit vendeve, nxori parimin e vetëvendosjes. Jo është parim i drejtë, po fakti që ka drejtë për këtë parim. Wilsoni atë vetëvendosje? A, ashtu. Pra, ky është parim i drejtë. Edhe kjo nuk e bën Leninin një burrë të mirë apo jo? As njeri që po na mbronte ne shqiptarët. Është një parim që ai e ndoqi brenda një filozofie të caktuar, e cila ka 135.000 gjëra të këqija. Po nuk e zbatoi pas. Po sigurisht nuk e zbatoi sepse pra, ka një gjë tash. Se Wilsoni e zbatoi. Nuk duhet me hyrë në marrëdhënie ndërkombëtare gjëra gjatë se i bie të bëjmë emision tjetër bashkë bashkë nga e para. Ë Leninin, Lenini në fillim mendoi që do ndërtojë një botë të re ruse, komuniste të gjithë botës. Pastaj bëri dy traktate, që janë traktatet e Rapalos. Pra u u bë u fut në koalicion me Gjermaninë, pra u hyri në botë, pra bëri dhe ai dallaveren e vet pastaj. Se ato parimet e veta, sepse ka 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 një gjë. Ndryshe nga ç'thonë, kështu të paktën e kam mësuar unë, ose kështu e thonë politologët që unë lexoj, komunistët ndryshe nga ç'thonë që janë spartanët, ndershëm drejt janë shumë të korruptuar. Këtë ka treguar historia e njerëzimit. Pavarësisht se pretendojnë spartanizëm, puritanizëm, drejtësi, ndershmëri, në fakt janë shumë të korruptuar. E kundërta është e vërtetë. Edhe Lenini padyshim që unë nuk them që u korruptu në kuptimin material të fjalës, e vëllai tënd. Por në kuptimin politik, në kuptimin politik të fjalës. Tani, ë zhvillimet në Amerikë nuk do lëm pa e pa e përmendur, janë gati të çuditshme. Nuk ngjan Trumpi me asnjë president paraardhës. Po, po unë i kam lexuar pothuajse të të gjithë presidentët, por nuk më del një që të si Trump, domethënë nuk ka një doktrinë Trump. Dhe ajo që ishte. dukesh normale përpara pak muajsh, tani është kthyer në anormale. Protestat që kanë nisur në Kaliforni, madje sot memja më e bukur ishte Kalifornia e viteve 60-70, ata me ato makinat edhe buzë oqeanit atje dhe kjo që me po. gur makinat e policisë. Tani, ajo që më ka bërë më shumë përshtypje është marrëdhënia e Donald Trump me Elon Musk. Ore, unë nuk e kuptoja në fillim ç'lidhje kishte Elon Musk me me presidentin e Amerikës, një miliarder me presidentin. Tani ata janë bërë dhe po lexoj vetëm fjalën e fundit që ka thënë uh, Trumpi për Elon Musk që uh, has lost his mind. Po. Ka ka ikë nga mendja. Po, po, Nga mendorja siç është ajo. Po, po, themi ajo meme, ajo vi, po. ajo video virale. Shiko, e para Elon Musk nuk është thjesht një miliarder, domethënë duhet të kuptojmë këtë gjë që ai ai është një njeri i një fushe biznesi që nuk është eksaktësisht biznes, pra teknologjia e informacionit, ai pretendon që ka në kokë idera që mund të materializohen për të ndryshuar gjithë planetin. Pra nuk është thjesht një miliarder që kërkon të forcojë biznesin e vet. Pra ku di unë si ka po të ndikojë në rruzull. Ai ai pretendon që të kemi pas 10 vitesh 50 milion robot, pastaj të kemi robot që do mund të lindin, që mund të ku di unë mbesin shtatzën, të pun, pra të popllojë planetin. Ë, si, pra ka një kokë një ideologji që mund të quhet posthumaniste, pra flet për një periudhë kur njeriu nuk do jetë nuk do jetë më njeri. Pra këtë gjë ka në kokë, e para. A realizohen këto ajo nuk jam ekspert se fusha nuk e nuk e nuk e nuk e dalloj dot, po ai me këto lloj gjërash ecën, është njeri me guxim gjigant, me gjenialitet. Jo, si afroi Trumpi? Trumpi afroi se kishte nevojë. Por edhe ky u afrua se edhe ky kishte nevojë. Ata të dy pra, kanë kanë nevojë, kanë kanë nevojë për njëri tjetrin. Po, po, po. Ai e di që projekti i atij, ato gjërat që ka në kokë nuk mund të ecin para pa përkrahjen e qeverisë. Ndërkohë Trumpi di që nuk mund të fiton dot zgjedhjet në një farë mënyrë ose i duhej, i duhej mbështetje. I duhej, i duhej edhe ky për këto punë të zgjedhjeve. Po tani, Tani, tani ndodhi konflikti, sepse unë mendoj që ky konflikt do zgjidhet. Ata prap do afrohen gradualisht. Kështu mendon? Po, do afrohen? Po, sepse ka, ah, jo, sepse besoj. Sepse ende ka nevojë për njëri tjetrin shumë. E ke për ta parë. Ai tha ti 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 je çmendur dhe ti ke nga mendja. Nuk e nuk e kanë problem fare, do të heqin fjalët. Kjo kjo është një administratë sikurse thatë juve, komplet e pangjashme me gjithçka tjetër në historinë. Po e paktën 100 vjeçare të SHBA-s. Dikur mund të ketë qenë vetëm në kohën e Andrew Jacksonit, ka qenë president dikur në vitin 1820, para Lincolnit, 30 vite para Lincolnit, i cili ka qenë i ngjashëm me Trumpin. Nuk ka patur Amerika më raste të tjera. As Andrew Jackson nuk më del. Po, po mund ta themi. Ë dhe kjo është një gjë e pangjashme. Kemi një president amerikan i cili e ushtron pushtetin me ë mjetin themelor të vetin paparashikueshmërinë. Ky bën veprime të paparashikueshme. Qenia njerëzore, ne dy, kushdo tjetër në botë, gëzojnë vetinë e parashikueshmërisë, i ka pajisë Zoti me vetinë e parashikueshmërisë. Ti e di çfarë do bëj unë, unë e di çfarë do bëni juve. Ne e dimë çfarë do bëjnë të tjerët, gazetarët i keni ju në, në redaksi, njerëzit në qytet dhe duke qenë se e dimë, ndërtojmë sjelljen tonë. Kështu njerëzit martohen, bëjnë familje, shkojnë në punë me radhë. Ose këta janë të paparashikueshëm. Edhe me anë të parashikueshmërisë ne ndërtojmë dhe shtet, ndërtojmë shtet ligjor. Shteti ligjor varet nga parashikueshmëria. Ti e di çfarë do bëj polici po nëse vjedh rrugë. Po. Çfarë do bëj gjyqtari po po. Pra, ndërsa paparashikueshmëria është bash e kundërta, është mosrespektimi i normave njerëzore, mosrespektimi i, i, i shtetit. Dhe si do shkojë raporti Elon Musk? Mendoj që këta dy end, që këta dy do gjejnë një gjuhë sepse prapa tyre ka interesa shumë fuqishëm pushteti. Po më duket sikur janë larg tani shumë. Ja, ka, ka filluar një zbutje e lehtë, Elon Musk i fshiu disa postime, do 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 hesht sepse thashë një herë ai ka nevojë për Donald Trump, Donald Trump ka nevojë për atë. Ah. Kjo është Kemi ardhur në fund të bisedës, me të vërtetë ishte e këndshme, sidomos disa gjëra ju i thatë për herë të parë dhe të falenderoj shumë për këto gjëra që thatë dhe për gjithë intervistën. Më më detyruat të them gjëra që nuk kisha mend kurrë në jetën time t'i thosha ndonjëherë. Jo, unë unë i çmoj dhe i vlerësoj shumë ato. Faleminderit juve. Ky ishte Dekalogu për sot. Ju falenderoj shumë nga unë Roland Qafoku, mirupafshim.